Më 9 dhe 10 nëntor 1938, zyrtarët nazistë nxitën trazirat që rezultuan në djegjen e më shumë se 200 sinagogave, përdhosjen e varrezave hebraike, rrahjeve të panumërta dhe shkatrimin e dritareve të bizneseve dhe sinagogave të 7500 hebrejve në Gjermani dhe Austri. Gjamat e thyrë në rrugë dukeshin si kristale. Prenga edhe e mori emrin Nata e Kristalt, Nata e 9 dhe 10 nëntorit. Për të shënuar ditën ndërkombëtare kundër fashizmit dhe antisemitizmit dhe për të kujtuar ndihmën që shqiptarët i dhanë popullit hebrej në ditët e vështira, në Prishtinë nën patronatin e kryeministrit të Republikës së Kosovës, Ramush Haradinajt, u hap ekspozita me fotografi dhe dokumente, si dhe u promovua libri Rrugëtimi i autorëve Skender Asani dhe Albert Rama. Shqiptari, si zot shtëpije, e ka ruajtur mikun, shokun, familjen, nga një zhdukje që në atë kohë u kanosej hebrejve. Këtë gjë po e dëshmojmë me fakte e gjetura dhe argumentime i po të njëjtëve që janë pjesë e pashlyeshme të historisë. Por edhe populli hebrej nuk e harroi këtë sakrificë të shqiptarve. Recenzenti i librit Mehmet Prishtina tha se në librin Rrugëtimi paraqiten dëshmi të cilat pasqyrojnë ngjarje që flasin për kontributin e shqiptarëve për shpëtimin e hebrejve. Nëpërmjet disa intervistave të protagonistëve të atyre ngjarjeve paraqiten dëshmi të tyre gjalla se si kaluan gjatë rrugëtimit drejt tokës së premtuar dhe të mbjetesës e shpëtimit në Shqipëri dhe për kujdesin ndaj tyre sipas kodit tradicional që janë institut në vete të popullit shqiptar. Besa e dhënë. Kryeministri i vendit Ramush Haradinaj tha me këtë rast se mendimin që shqiptarët u kanë bërë hebrejve gjatë luftës së dytë botërore kanë dëshmuar bujarinë dhe humanizmin e tyre. Në ato momente të jetë dramatike në për cilat kaloi populli hebrej gjatë luftës së dytë botërore, shqiptarët, si në Kosovë, si në Shqipëri, po kudo që ishim, morëm rreziqe të mëdha mbi supe për të shpëtuar qindra familje hebreje, të cilat u deportuan nga vendet ndryshme. Të pranishmeve në këtë takim ju drejtua edhe kryetari i shoqatës hebraike në Kosovë, Rushdi Shkodra. Lezuzve, ju sjellim një fakt të pak kontestueshëm gjatë luftës dytë botërore, kur populli shqiptar dha shembullin më të mirë në mbrojtjen e jetëve të mira hebrejve. Të pranishmeve përmes video mesazheve dhe atyre elektronike ju drejtuan ambasadorët e Izraelit në Maqedoni e Serbi, përderisa në Prishtinë kishin ardhur përfaqësues nga Izraeli.